Megjithatë, i ka dhe disa njerëz që janë besnik. Është ai eskalion i parë ndoshta. Po, po. I ka ata po vur shikoj që sa vinë bën pakic, sepse është e vërtet që ai patjetër që i ka fasat e tij, ka njerëzit e tij, ka njerëzit me të cilët ka paspunuar, që ju ka bërë dere, njerëz që janë pasuruar në kohën e tij dhe është një lloj si thon, siç e kemi edhe ne shqiptarët, një lloj detyrimi që bëhet apo edhe për arsye të tjera. Por faktikisht, sidomos pasi u pa, domethënë që edhe logo a iku, domethënë nuk u mbajt dot, domethënë dhe legitimiteti, por dhe nuk pati ndonjë zhvillim sepse gjithë shpresa ishte që duke parë Berishën kaq energjik që atë zhurmën e madhe që do populli e duan demokratët, që është faktor etj. Nuk patëm asnjë lëvizje qime kur i thon nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkundrazi. Gjërat po e gravojnë në SPAK se na harrojnë një faktor shumë kryesor pas 15-s, që është drejtësia, është rruga penale. Dhe po të shikosh nga dy grupimet, halle vetëm njëri grupim ka atje. Nuk kemi parë ndonjë emër nga grupimi i bravave dhe i levave, i bravave dhe alibashave të ketë probleme me drejtësinë deri tani. Nuk kemi dëgjuar as indicia. Kështu që këto nuk janë te kampi socialistëve po shohim. Te kampi socialistëve dhe te kampi Zotit Berisha. Këto, tek ajo që unë e quaj klasa e vjetër politike, dhe tek kampi i Zotit Metaj, tek koalicioni dhe tek Andej, me shumicë i ke nga të dy kampet. Po ta shikosh, në qose fletë për klasë të vjetër politike dhe për korupcionin, tranzicionin, ja ku e ke sigur janë, do thënë, se zdoa të formohet ai trekënci që ka thënë i fashë që tha të Erelu Zimbashë. Po, Berisha Rama Meta, po, trekënci i Bermudës.